Komandanti i Kforit, Gjeneral-Major Giovanni Fungo, tha se është thelbësore heqja e parajgjykimeve dhe gjetja e mënyrave sa më të mira të bashkëpunimit ndërmjet burrave dhe grave. Tha se pabarazi gjinore nuk mund të përmbushet misioni i tyre në Kosovë. Qëllimi ynë është që të krijojmë një forum ku institucionet e rëndësishme të jenë në gjendje të kuptojnë njëri tjetrin. Kjo është shumë e rëndësishme për ne. Barazia gjinore po bëhet shumë e rëndësishme. Nëse aspektet e barazisë ligjore nuk merren parasysh, atëherë mund të jenë si pengesë për të përmbushur misionin tonë. Në Kosovë ende funksionon sistemi patriarkal. Këto çështje duhet urgjentisht të adresohen. Aktivistja e shoqërisë civile Iqbale Rugova kritikoi liderët politik për mënyrën se si po i angazhojnë gratë në fushat zgjedhore. I kemi mekanizmat. I kemi mekanizmat që besoni rajonin na ka zili. Edhe çka mungon është çështja, mungon implementimi. Në këtë konferencë u tha se nëse mungon mirëshenja e gruas, drejtësia dhe pavarësia ekonomike, asnjëherë nuk do të ketë siguri për gratë.